Melot në sy, motrat Kajtazi janë paraqitur këtë të hënë në gjukatën e Durrësit për të njohur me masën e sigurisë. Motra e madhe Urialda do të qëndrojë në burg pa afat derisa prokuroria të ketë mbyllur hetimet, ndërsa për të voglën Klevisën, trupi i gjykuas vendosi detyrim paraqitje. Seanca, e cila zgjati vetëm disa minuta, pati ngarkesë emocionale. Motrat të cilat u zhdukën palëngjorm gati një muaj më parë, akuzohen për vjedhje dhe shkatërim të pronës me zjarr. Ato u larguan nga shtëpia pasi i vodën parat dhe i vunë zjarrin banesës. Për të vërtetuar që prindrit mua më kanë rrahur, më kanë gjuajtur në Klevisa, e cila është vetëm 14 vjeç, ka thënë se ishte ideja e saj të largoheshin. Motrat Kajtazi deklaruan në prokurori se jetonin në terror të vazhdueshëm dhe se prindrit i keq trajtonin fizikisht edhe psikologjikisht. Dy ditë përpara se të zbulojë vendodhja, ato publikuan edhe një video ku ngrinin akuza për familjarët.